Biznesi Amerikani drejton 14 kërkesa qeverisë shqiptare që në thelb përfshijnë 3 aspekte. I pari, përmirësimin e klimës ku operon biznesi shqiptar duke kërkuar qeverisë luftë ndaj evazionit fiskal me synim edhe përmirësimin e konkurrencës. Kjo do të ndihmoj formalizimin e ekonomisë dhe konkurrencën e ndeshme. Është koha që bizneset informale të vijen për para përgjegjësisë. Aspekti i dytë ka të bëjë me institucionet me të cilat bizneset hasen për ditë nga drejtoria e tatimeve tek avokati tatim paguesve. Pagesa e detyrimit dhe interesave të vendosur nga organet tatimore të kryhet vetëm pas dhënies së një vendimi të formës së prerë, pasi në mjaft raste edhe vendosja e një garancie për ndjekjen e procedurës apelimit rezulton e pamundur nga bizneset dhe nga ana tjetër mund të nxjisë abuzimin e administratës tatimore për arkëtime e detyrime shtatimore në një afat të shkurtër. Së treti, Dhoma Amerikane e Tregtisë kërkon ndryshime në disa ligje dhe taksa specifike. Do të nxjiste rritjen ekonomike nëpërmjet reinvestimit të ardhurave më të larta në duart e bizneseve. Do të ulte shkallën e evazionit fiskal, e cila qartësisht dhe lehtësisht evidentohet në treg në shumë sektor të ekonomisë. Do të rriste interesin për FDI-n, duke e barazuar ose sjell në nivele të ngjashme me vendet e rajonit.